Një operacion ndërkombëtar antidrog është zhvilluar nga policia e Vlorës dhe Guardia di Financa. Gjatë aksionit të koduar me emrin Syri, janë sekuestruar 992 kg kanabis, e ndarë në 153 pako, 3 skafe si dhe 2 automjete. Në pranga kanë rënë 5 persona, 3 shqiptarët Arber Saraseli, Saverio Imeraj dhe Qemal Pekmezi, si dhe 2 ukrainas Bishkovi Seri dhe Senkevic Seri. Gjithashtu është shpallur në kërkim Gregor Likaj. Lënda narkotike vendosur në 3 skafe të vegjel ishte transportuar drejt një veliere që i priste në detin Jon në ujrat italiane. Ajo ishte vendosur në velierën ku ndodheshin 2 ukrainasit që tentuan ta dërgonin në vendin fqinj, por Guardia di Financa ndërhyri duke bërë të mundur arrestimin e tyre si dhe sekuestrimin e drogës. Si rezultat i operacionit, nga shërbimet e policisë shtetit, u bë i mundur identifikimi i personat që dyshohet se kishin transportuar lëndë narkotike. Në 3 mjete lundruse, drejt një mjeti lundrus tjetër në thellësi të detit. Shehës arrestuar në Vlorë, në bashkëpunim me njëri tjetrin, në datë 7/8/2022, rreth orës 15:00, dyshohet se kanë transportuar lëndën e dyshuar narkotike marijuan me 3 skafe drejt një mjeti lundrus në thellësi të ujrave të detit jon, dhe më pas e kanë nisur atë drejt Italisë. Prokuroria po heton personat e tjerë të përfshirë në këtë rrjet, pasi sasia e madhe e drogës që arrin në afro 1 ton besohet të jetë siguruar nga trafikantë të tjerë që merren me kultivimin e saj në zonat malore të Vlorës.